Orët e para si Minister i Shëndetësisë, Arben Taravari në gjithën në vizit në salat kirurgjike jashtë funksionit në qendrën klinike. Kërkon vetëm disa ditë kohë për një vendim që do ta zgjidhte problemin me këto salla që kanë rreth një muaj që funksionojnë vetëm me kompresor të jashtëm. Нов систем и ми ќе може ова да се покрие. Се надевам до петок ќе ви кажам како од категорија Punën e parë që e bëri si ministër është shkarkimi disa ushtruesve të detyrës drejtor ekonomik të klinikave. Ky post, siç tha, nuk do të ekzistojë më. Do të shkarkohen edhe të tjerët sa po të gjendet zgjidhje ligjore. Vete direktori ekonomik si qeveritarëse, vete dato nare Në Shtip ishte me kryeministrin Ristjen Mickoski. Pas vizitës së spitalit të Shtipit, Taravari tha se do të kërkohet kompani e re e cila do të punojë dhe nëse jepet e leje nga Ministria e Financave, menjëherë do të nisin punimet. Za žal, ja vo bolnica to 2017, koga bev 100 dena ministre, ne sum ja posetil zgradata, сега гледам дека ништо не е сменето и се надевам дека веќе има иницијатива за да се објави повторно, да се објави и да се побара нова фирма која што ќе работи во Штипската болница. Сај прекет чешќе со специализантове приват, Таравари тха се до то дуе да пунсоен на штепит е шандетит публик.